Rreth 100 fëmijë të Kopshtit numër 11 në lagjen 4 të qytetit të Korçës tashmë do të mësojnë në ambiente komode dhe me të gjitha kushtet. Kjo pas rikonstruksionit total të Kopshtit nga bashkia e Korçës nëpërmjet fondit të zhvillimit të rajoneve në vlerë rreth 70 milion lek. I pranishëm në inaugurimin e godinës, kryetari bashkisë Zoti Raqfilo tha se në këtë lagje shumë shpejt do të fillojnë edhe të tjera investime si krijimi një parku që do të shërbej banorëve të kësaj zone. Ka qenë një prej projekteve të bashkisë Korçës në mbështetje të institucioneve arsimore dhe edukative të qytetit. Janë investuar nga ana e bashkisë në këtë projekt rreth 70 milion lek të vjetra për të bërë rekonstruksionin model të këtij kopshi, ku është rekonstruktuar gjithçka, pra gjitha shtresat, instalimet elektrike, hidraulike, ndriçimi, ngroja, njësitë hidrosanitare, njëjet hidrosanitare, pra çdo gjë është rekonstruktuar në një mënyrë model për t'ju dhënë fëmijëve të këtij kopshi, por dhe personelit të edukatorëve të këtij kopshi, një godinë me standarde bashkëkohore. Jam shumë i kënaqur sot që të shoh që rreth 100 fëmijët që frekuentojnë këtë kopsh do të kenë, duke filluar nga dita e sotme, kushte më të mira. Kopshti ishte tejet i amortizuar dhe po braktise nga fëmijët të cilët regjistroheshin në kopshtet e qendrës. Por me këtë ndërhyrje dhe fal stafit profesional të kopshtit, këtë shtator pritet që të dyfishohet edhe numri fëmijëve që do ta frekuentojnë atë.